Komenti për Dubajin I Ermal Mamaqit bën për të qarë Arta Nitaj. Ja çfarë ndodhi në prapaskenat e Dance With Me. Ka nisur kështu Dance With Me programi I vallëzimit në televizionin Klan, përsëri në të njëjtin ditë, në të njëjtin orar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe minuta shtes, kualket abis ju I lutet gjithmon blendi fevziut t'i falë 2 minuta nga opinion. Një nga konkurente që është komentuar më së shumë ti ka qënë Arta Nitaj, e cila me sa duket se ka kaluar fort të mirë natën e partë të spektaklit. Komentet e antarit të jurist Ermal Mamaqi që jam pasuar me busqesh ironike dhe të alketës e kam bërë për të qarë Arta Nitaj në prapaskenat e programit. Nuk e dim se çfarë ka dashur të thot Mamaqi me komentet e tij, por ai është një mentor që I drejton njerëzit tek jeta sa më mirë e komode. Nuk e kuptua me zakësisht se çfarë kishte me Artën, apo mos ka dashur ta orientoj blogerin tek buka me shalçi, siç këndonte dikur.